Kancelari Olaf Scholz shkarkoi ministrin e financave Christian Lindner. Kjo lëvizje e tij konfirmoi ndarje të thella mes partive të koalicionit qeverisës në Gjermani, të përbërë nga SPD-ja, të gjelbrit dhe FDP-ja. Vendimi u konfirmua të mërkurën në mbrëmje nga zëdhënësi qeverisë në Berlin, ndërsa kancelari Scholz e shpjegoi këtë vendim, duke e lidhur me buxhetin, ekonominë dhe mosmarrveshjet brenda koalicionit. Më 15 janar, kancelari do të paraqesë kërkesën për votë besim në Bundestag. Christian Lindner, i cili ka kërkuar prej kohësh reforma të thella në ekonomi dhe në politikat fiskale të Gjermanisë, propozoi zgjedhje të reja duke thënë se koalicioni aktual nuk mund të siguroj stabilitetin e nevojshëm. A i gjithashtu ka kërkuar që të gjitha partitë të dakordsohen për një proces të qetë zgjedhor në fillim të vitit 2025.